para 62 vjeç në pranverë ngritesha herët për të mësuar, për të shkuar në gjimnaz në Sami Frashëri përgatitur, edhe ndëgjova tingujt e violinës. Shtëpin time ndonë një mur, ai mur I qarë, edhe unë ngrita mbi mur e pashë në strehën veriore të godinës të gjimnazit Sami Frashëri, një njeri po luan me violin tingujt që më fleshën në zemër, po që nuk I kuptojsha. Edhe pak ma vonë, prej matë vjetërve, mësova se ai violinist që nga Recep Mullaj, si thoshte ma vonë në bisedat tona, jam rokullis prej prehnit të Alipash Gusis. Atë dheu I kombit shqiptar, ishte coptuar e grabitur nga fqinjt lakmitar. Mendimin e fuqive të mëdha, tokat shqiptare undan në disa shtete slave, dhe kështu, shekujt e historisë e kombit ton, shpeshherë laheshin në gjak. Fati deshi, që nga ato tokat të gjymtuara e të coptuara të krahinës së Plavës e Gusis, të lindin jo vetëm figura që e bën historinë asajane, si që ishte Alipash Gusia dhe Jakub Ferri, por edhe emrat të njohur të artit e të kulturës, si që ishin Rexho Mulliqi, Esat Mekuli, Recep Çosja, Recep Ferri, Jasha Recep Agici, e të tjerë. Rexho Mulliqi është njëri ndër emrat më të rëndësishëm në historinë e muzikës, jo vetëm në Kosovë, por edhe më djerë. Ai është ndër të parët që do t'i hapë rrugë krijimtarisë muzikore artistike, dhe së paku ta zër hapin e kohës edhe ashtu të vonuar. Rexho Mulliqi je moj rođeni stric, to jest ja sam njegov bratanac od njegovog brata Sulja. On je rođen 1921. godine, a nekako to u nekim dokumentima stoji 23. godine. Rođen je u Gusinju od oca Nasa I majke Paše. Imao je dva brata, starijeg brata Šaba I također starijeg brata Sulja. On je imao nepunu godinu dana, to je neki par mjeseci, 8 mjeseci tačnije, kada se u doli mjestu gdje je poginuo njegov otac, našao kao dječak u Kulijevci, kada su ubili njegovog oca I novjernici tražeći kačake I tada su u Meci izrešetali Kulijevku, kasnake od njegove Kulijevke I on je srećom ostao živ u Kulijevci. Taj događaj, vjerovatno, a siguran sam, ima odraze I na njegovu muziku I stvaralaštvo u kasnijim godinama. Rexho Mulliqi, školën filore I mbaroi në Gusi, ku u dallua për talentin e tij që kishte për fushën e artit në tërsi, por edhe për matematikën. Violinu je tada svirao I vježbao čuvajući ovce po Bjeliću I Romonu, planinama koje se nalaze u pozadini nas, Vježbao je na Lipašinim izvorima I sada postoji jedna sobičak betonski gore na Lipašinim izvorima, betonski gde se spremala centrala. Tu mu je lijepo zvanjala muzika violine I tu je prva iskustva o violini sticao. Rexho Mulliqi, sikur se edhe shumë intelektual të tjerë, shkollën e mesme ndoqi në Shkup, në medresen e madhe. Mirë po në vitin 1921, kur filloi lufta e dytë botërore, A I së bashku me të tjerë, vjen në Prishtinë dhe vazhdon mësimet në shkollën normale të Prishtinës. Unë kam qenë dhënës shkollës gjimnazit, që ishte rangi gjimnazit e medresës madhe Shkupit, prej vitit 1935. Në atë vit shkollor, ka qenë dhënës edhe Rexho Mullaji, bashkë me mu e shumë të tjerë. A I është interesuar për gjitha lojet e arteve. Për shembull, ka qenë edhe vizatues I mirë. Ka qenë mirë, po muzika ka qenë ajo që ka interesuar më tepër.
në vitin 2001 ai regjistrohet në shkollën në gjimnazin Sami Frashin në Prishtinë me emrin Recep Mullaj nga Kucia 1923. Në vitin 43-44, kur e kemi kry klasën e 8, do të thotë, edhe kemi maturu, e keni Recep Mullajin në numrin 221, Recep Mullaj, 222 dhe Apshita, 223 Gjevair Veseli prej Tetovës, në vitin numrin 224 Zekria Elmazi prej Brodit Gores, Predrag Shumenko, prej nuk di ka i tash, por është slav. Pra edhe Predrag Shumenko ka pas emrin e vet, nuk ja ka ndru ajo koha e okupacionit me bo prej Mulliq Mullaj. Aja ka bo Mullaj pse ka një vetën, Mullaj pse ka qenë Mullaj, sikur se ky Shumenko, që ka qenë Shumenko dhe ka medh Shumenko. Do të thotë, të në kohën, aja ka qenë e ka pas emrin e vet legjitim. Identitetin e vet nuk ja ka prej kur kërkush. Është interesant se në kohën luftës dytë botërore, kur Kosova ka qenë e bashkuar me trojet tjera shqiptare, kërkush se ka shtruar çështjen e a është shqiptar, a është turk, a është musliman, a është bosnjak, a është serb, na kemi pasën klasë edhe hebrej, qifut, cilët kanë vazhdu mësimet bashkë me ne. Rexho Mulliqi, i pasionuar pas artit muzikor, pas mbarimit të gjimnazit në Prishtinë, regjistrohet në Akademinë e Muzikës në Beograd, në drejtimin e kompozimit. Fillimisht për të, në atë qytet, duke se po hapeshin horizonte të reja e të panjohura, të cilët duke se i sillnin kënaqësi. Por këto përjetime për Rexhon ishin jetë shkurtër. Ai nuk arrin të mbaroj Akademinë e Muzikës, pasi për bindje dhe motive politike, UDB-ja serbe janë ndërpreu studimet duke e arrestuar dhe prangosur. Ai e vuan dënimin në burgun më famkeq të ish Jugosllavisë në Goljotok. Pas mbajtjes së dënimit prej 33 muajsh, Rexho Mulliqi vjen në kryeqytetin e Kosovës, në Prishtinë. Unë sa kisha mbaru shkollën e mesme, edhe atëherë më caktuan për arsimtar të muzikës pranë shkollës normale në Prishtinë, e cila ishte transferuar nga Gjakova në Prishtinë. Unë për atë kohë isha kuadër i kualifikuar, gjithsesi kisha vetëm shkollën mesme, se ishte kuadër deficitar. Edhe njohta Rexhon në shkollën e muzikës, shkolla e ulët e muzikës që ndonë në Prishtinë. Gjatë tërë vjetit që punova unë aty, një vit shkollor komponu, gjatë vitit shkollor 53-54, jam shëqrua me Rexhon, se mu m'imponoi në një mënyrë Rexha, se kishte studiu drekën e kompozimit në Beograd, edhe unë në raport me ditë rritë e tia muzikore, isha shumë më modest se kisha vetëm shkollën e mesme. Jo vetëm kjo, po Rexha kishte edhe një hapësirë kështu intelektuale, ishte mjaft i ngritur, edhe shoqëroheshim me të. Madje në atë kohë edhe kompozoi një kanë korale për korin që unë interpretova tërë me korin e normalis. Rexho Mulliqin pak vet e njofin si njeri me dy dashuri. A i kishte dashuri të madhe për matematikën, po ashtu kishte dashuri të madhe për muzikën. Shumë ma vonë, thoshte nuk di si mujta të ndohem prej matematikës. Kam pasën derin që në klasën e 4 të gjimnaz, atëherë si matur, të na jepte matematikën. E merte dy shkrumsa në dy dur, edhe e mbushte tabelën me formula prej të dy anëve. Punonte me dy dur si me pas një dorë të djathë. Ishte shumë i shkathët. Edhe mas më rami tha, ata e lash shkrumsin, i lash numrat, edhe i përkushtova një gjaje që është ma madhështore, një gjaje që jeton ma gjatë se sa një formullë i përkushtova muzikës. Paj, unë pata fatë që unë njofta me te dhe që fillova të
duaj shumë. Unë atëherë kur isha e re, normal që nuk jo këm dikë kvalitetet e tia si njeri shumë ingritur, një gjeni, thjesht mu me thonë, ka qenë njeri vujtun shumë, kujtuat ku shkojshim gucinjë, u këtheshim edhe më tregonte sa herë ka ardhë kambë prej gucinjë, edhe më tregonte venet dhe shpela ku ka flejtë, se është ljodhë. Rexho Mulliqi kishte një karakter të fort, por në momente ishte dhe sentimental. Ishte burëror dhe zemërgjer, i drejt për drejt me të tjerët. Shumë rall, ai rrëfej për vuajtjet e ti në burg. Ai e dinte se çdo qenje shqiptare, që ishte e arsimuar dhe shkolluar, e sidomos ata që punonin për përhapjen e dijes dhe kulturës shqiptare, ishin të ndjekur nga regjimi atëhershëm serb. Një ditë të regjë më thotë, Hengjë dhe thotë, unë nuk kam shëshni, tha këtu faltë, edhe më përqen shëshnja me ty, po me kam tha një propozim, që më mos shëshno është i me mu faltë. Po pëse? Tha ja, shikoj durë të mija, i kishte me fashët lidhë, tha. Unë kam qenë, tha, i burgosur politik në ishullin Goli o Tokje, thonë. Edhe kam qa, tha, gurët. E ti që i re, unë atërës kishë 19 vjeqë, tha, du të shojsh perspektivin të ndë, dhe mështë kesh pasoja politike, dhe kështë i përcjedin ku shështë në mu. Unë nuk u dava për i regjës, jo që isha kështu në një trim. Po, nuk më dhiri kushës dhe në më kërcnua diçka tjetër, po shëshnuna. Në është ta vetëm ka qenë pasuja saj se kur bëna të shkojnë studime, nuk më dhanë bursë. Nuk më thanë pse, po nuk më dhanë. Mas këthimit prej Goli o Tokut, shpesh jo pa me Rexho Mulliqin, sepse ka qenë atje bashkë me vllahun tim Muhedin Shehun, edhe nuk isha drue. Ai ka pasë humor edhe atë që e dhim të mas shumë ti aj kur e të regon të aj qeshte. Shemë kur nga të regon të një gollë ato që ka përjetu, qeshte aj, neve në shkojshin lotë në cigar. Gjithmonë ka qenë i qeshëm, po aj e qeshe ati ka pas edhe një dhimbje në shpirtin e të madhe. E me Rexhon kishim shumë kontakte dhe pikat të përbashkëta. Ai bile insistoi që gjithsesi të shkojnë studime unë. Tha, unë e di që patë sukses ti këtu me kore, me orkestrin normale, se je kuadër i nevojshëm këtu, po mos bëhet ajo si bëhet i parin këtu në mësuesi, tha, popi ose hoxha dhe gjandari, tha, polici, tha, ndo metesh, pa në hik, bidi për i shtëpis ti, që ka qenë një shtëpi e vjetër ty, ke kinema,
I thoshin rinia, ta shabesezi, si e thonë. Kam shku shumë me edhe insistimit. Unë kisha dëshuri edhe dëshirë për të studiar, po a i më dha kuraj, kështu. Edhe shkoha studime. Fuqia e muzikës, fuqia e këngës, ishte ajo fuqi madjepse që i bashkoi dy artistë të skenës muzikore shqiptare, kompozitorin e madh Rexho Mulliqin me artisten dhe legjendën e këngës popullore Nexhmie Pagarushën. Ka afru arti i muzikës e ka afru me Nexhmie Pagarushën, edhe bashkë me Nexhmie Pagarushën kanë bërë një jetë bashkëshortore, kanë edhe fëmijët me Nexhmien. Po, ja prej asaj dashnie të madhe në lindi edhe një djalë, Leonard. Tash ai e ka familjen e vetë, është i martuar, i ka tri vajza, edhe një djalë. Janë me të vërtet fëmijë të mrekullueshëm. Kështu që mesa madhe më ka martue dhe i mbas të rgjyshe, ka dy fëmijë, vajzë e djalë. Mirë janë, nuk janë këtu, dhe i shala vjenitit do të vjenë edhe do të shmallet. Rexho Mulliqi, edhe pse me fjalë nuk mund të thoshte asgjë, pasi fjala e lirë ishte e ndaluar, por tingujt këta përfaqësues të fuqishëm të fjalës janë të lirë. Atë askush nuk mund ta pengonte, ta shpreh atë që ndjen dhe e përjeton në shpirt. Prandaj, me një invencion dhe imagjinat të bujshme, me një frymëzim prej poeti, çdo notë që e hedh në pentagram, ai e shkrin me mjeshtri në muzikën artistike, e cila ngjyron, frymon, tingëllon e flet vetëm shqip. Mendimet e tija, idetë, imazhet e motivet, e embrionet e krijimeve, ai i gjen tek motivet e muzikës popullore shqiptare. Se Rexho, Lorenzi, Antoni dhe Rexho janë pionerë të muzikës artistike shqiptare këtu në Kosovë, dhe kanë meritë shumë të madhe për zhvillimin e pikrisë të muzikës shqiptare, e cila mbështetet fuqimisht në idnin tënë këmëtanë, mbështetet në melosin e kangëve dhe valle popullore shqiptare. Në përgjithësi, kur dëgjon muzikën e ti, me njëherë krijon idenë se këtë bësh me një muzikë shqiptare. Përveç kësaj, Rexho Mulliqi për mua mbetet një personalitet profesionist në fushën e muzikës, pasi në të gjitha veprat që ka shkruar, veçanërisht edhe te këngët e ti, ndjehet talenti i ti, ndjehet një profesionalizëm i saktë, i cili është vënë në shërbim të një muzike që në momentet e caktuara për shembull nuk ka pasur ndonjë zhvillim kaq të madh nga ana thjesht e profesionalizmit dhe sidomos e kultivimit. Kështu që ndër kompozitorët e parë, i cili besoj se është nga të parët që në muzikën kosovare por edhe në shqiptare në përgjithësi vendosi bazat e muzikës kultivuar. Se bota shpirtërore emocionale dhe bot kuptimet e thina të këtij krijuese të madh ishin thellësisht te karakterit kombëtar muzikor shqiptar. Dhe me thonë në ky bekrimtarin e vetë ka shprej ato ndjenjat më të thella, të cilat i ka nxjerrë nga studimi i thelluar i traditës sonë muzikore, muzikore qoftë nga muzika autoktone, burimore, qoftë nga muzika popullore, lirika qytetare si që quhet. Dhe tërë krimtaria tina është me bazë, bazohet në intonacionet e muzikës qoftë borimore, qoftë muzikës lirike popullore. Thank you.
nuk di, nuk kam dieni që të krahasoj me kompozitorët andej kufirit të popullit ton, por ai ishte prej të mëdhajve. Ka qenë një figurë e çmuar shumë, e çmuar në qarqet tona, po se po, po edhe në qarqet më të gjera. Mund të them se në sajt e ti, edhe në kohët më të vështira, në kohët kur Shqipja, sidomos kultura shqiptare, nuk ka pas mundësi të prezentohet para opinionit më të gjerë, qoftë kombëtar, qoftë regional, qoftë edhe ndërkombëtar, muzika ti, aftësia ti, talenti ti ka bërë që të dëgjohet më shumë dhe të flitet më shumë për muzikën tonë dhe për melosin tonë. Rexho ka kuptuar shumë mirë, jo vetëm gjuhën si gjuhën, po edhe thellësinë shpirtërore të njerëzve. Po deshte të njohësh natyrën e një kombi, psikologjinë e kombit, i studia folklorin e tij. Rexho ka studiuar shumë mirë folklorin. Vetëm një epizod në 54, domethënë të ishi për 52 vjetë, në çfarë që bashkë ishim Besën Sami Thrasherit, e rishim afër në karikën në teatrin kombëtar në Prishtinë, ku luan Abdurrahman Shala, Katarina Sipi, Meriban Shala, të artistë tonë të parë këtu në Kosovë. Ky prek, unë shumë më rrezo, dhe qërë bo, i atë kesh që pas se i shkojnë lëtë. A ti mos kujto që u impresionova fort unë nga loja këtu në cilunë, po nga e mbrëndësia që ka do me thonja vetë veprës edhe besët të shqiptarët. Që që kjo fletë për natyrën dhe dashurinë dhe ti që kishte dhe për popën shqiptarët, që tjertë mund shpekulojnë, di, e nuk e kishte punë propagande. Rexho Mulliqi mundet dikush të akuzoj, thot po shpesh flitë të moshëm sërbisht se Shqip. Vepra ti ka fol Shqip. Çdo tingull i ti ka tingulluar Shqip. Çdo këngë ti ka qenë Shqip. Çdo gjë që ka qenë në zemrën e popullit, ai ka krijuar mënyrë artistike në veprën e vet. 73-shën, kishte 50 vjetorin, se Rexho ka qenë i lindur në 1923, ishte 50 vjetori, edhe shkrua një punim për Rexho në rilindjen atërshme, ta më dhanë një faqe të rilindjes, edhe ishte gëzu shumë. Tha, u gëzova, tha, për dy momente, se një, s'ka shkru kush për mu, tha, këtu, e dyta që aqë më tepër që kështu ty si mike. E vërtet është, tha, pak më ke levdu, tha, për kësi rase, tha, kështu shkon kjo punë, ishte shumë modeste. Unë nuk ishe levdu, kështu ta në të qka ishte, dhe ishe. Rexho Mulliqi, që nga vitin 1953, jeton në Prishtinë dhe fillon punën në Radio Prishtinë në redaksinë e muzikës. Si entuziast që ishte, i rije me vullnet pune, a i përpos detyrave të regullta, drejtonte edhe korin gjysmë profesional të Radio Prishtinës. Nga mungesa e kuadrit profesionist, sa ishte kompozitor profesional, si kishte studio dhe kompozimin, detyroi të shkonte, të harmonizonte, përpunonte, serizonte shumë e shumë këngë, se fondacioni i produksionit të muzikës artistike, pra në Radio Prishtinës që ishte atëre, ishte i Vobegës, kishte vetëm do vepra të Lorenzit edhe të Rexho Mulliqit. Tëre kompozitor tjerë nuk ka pas, për pos kompozitorve autodidakt, që kanë qenë punëtor popullor, Qamili Vogël, ku po kënojnë dy gumëria, ose Bilbili në Qabrat, ose të kanë nga këtu, që bëndë të marim qena tjetër, profesionist, kompozitor, nuk ishte. Për në isi dytirua që edhe për nevojët e ditës të kompozoj, të stilizoj, ka stilizu, kompozu për mjë 50 kanë të ndryshme popullore, për soliste, kore, orkestrë. Ndërkat që gjatë viteve 1957-1958, a i shkon në Prizren dhe aty punon si pedagogi lëndëve teorike muzikore pranë shkollës mesme të muzikës. Njëherit e drejton me sukses edhe korin e shoqërisë kulturore artistike Agimi. Pas studimeve, kthena në Prizren. A i në të kohë, 57-58, para se të diplomoj une, ka qenë profesor në shkollën e mesme të Prizrenit, i lanë për kuptohet profesionale, polfoni, kontrapunë, dhe një kursisht ka drejtu korin e Agimit.
Këto i thom se pastaj Rexha do kthehen në Prishtinë, unë mbura ato lanë që kishte dhënë Rexha, edhe kujdestar i klasës që kishte Rexha, edhe korin e Agimit. Rexho Mulliqi, së bashku me Lorenzo Antonin, bën hapat e parë në traditën e re muzikore. Nuk e kishin të lehtë të kompozonin muzikë artistike nacionale, sepse nuk kishin ku të mbështeteshin, me që kjo traditë mungonte tek ne. Po ashtu, edhe në Tiranë, muzika artistike ishte e vonshme dhe për shkaqe e rrethana politike nuk kishte mundësi të komunikonin dhe të këmbenin përvojat reciproke. Dhe kështu, krijimtaria e tyre ishte e ndikuar nga tradita muzikore europiane. Rexho ka kompozuar në traditat e muzikës europiane të një romantizmi nacional, të një romantizmi të vonuar, pse edhe në përgjithësi, muzika jonë artistike është muzika e vonuar, se kushet nuk kanë qenë kur të favorshme për të zhvillimin një muzike të mirë fillt artistike, kështu që i përvojat më të mira të stileve nacionale, të kombeve të Evropës, ato mund të merren të edhe Smetana, për shembull, i Çekëve, ose të Korsakovi, kështu që orkestrimi i tij, ato janë një muzikë e romantizmit nacional. Nacional për arsye se aplikohen intonacionet e muzikës popullore shqiptare. Dhe kjo është një kontribut në përgjithësi i muzikës artistike shqiptare në tërsi, pa marrë parasysh se është kriju këtu apo në Shqipëri. Ka hedhë themelet e një shkollë këmëtare muzikore, ka hedhë themelet e një tradite të shëndosh kulturore këmëtare muzikore, dhe kështu është dhe bërë urdhërrëfys për breza që do të vinë pas tij. Ai, duke u nis nga botëkuptimet e tina dhe botës e pasur të vetë emocionale, shpirtërore, duke u bazuar në traditën më të mirë të shkollave nacionale evropiane, u mundua, u përpjek dhe arriti me sukses që të jep një kontribut të çmuar në konsolidimin e kulturës sonë muzikore këmëtare dhe në kultivimin dhe konsolidimin e shkollës sonë këmëtare muzikore në Kosovë. Për ne, edhe për Rexhën, hendikepi madh ka pasur qenë se edhe kishte kusht të interpretoj atë. Në atë kohë ne kishim një orkestër në Prishtinë, gjysë profesionistë, gjysë amator. Edhe ndonjë solist që ishte, nuk ishte këtu nga, do të ishte misafir i ardhur prej visheve tjera të atëre të Jugosllavisë. Kështu që edhe punimet tjera vazhdimisht nuk i adaptohen plotësisht mundësive interpretuese, po kishte parasysh edhe aftësitë, edhe nevojat, edhe mundësitë interpretuese. Opusi krijues artistik i Rexho Mulliqit është i përbërë prej formave dhe gjinive të ndryshme muzikore. Ai i ka përpunuar dhe stilizuar më se 50 këngë popullore. Nga ato krijime dallon meloditë të cilat çdo herë të mallëngjejnë dhe të krijojnë imazhe të bukura për hapësirat e kësaj toke, si kënga Një lule, Lulëzoi fusha, Lulëzoi mali, e kompozuar për dy solist, kor dhe orkestër. Zambaku i bardh, po ashtu për solist, kor dhe orkestër. Kënga e Rexhës, e tjerë.
Në opusin e ti krijues, gjenë vend jo vetëm këngët tona popullore, por edhe ato botërore. Me gjithë që e orkestri jun, do të ekzekuton këngën Gëzimi Dashuris, e përpunume prej Rexho Mulliqit, të cilën e këndon Nexhmia Pagarusha. Kur shkruante për solist, kishte parasysh mundësitë teknike vokale të Nexhmit Pagarushës. Për fat mirë e ka një impostim shumë të bukur të zanit. Kështu që në kanga një lule, a e ka dhanë aty shumë elemente bravuroze, koloraturë që mund të interpreton të Nexhmia. Edhe vazhdimisht ruaj ajo melosi popullor, ruaj e ona autoktone e muzikës tonë, edhe harmonia, ishte ajo harmonia latente që e jep të Rexha në mënyrë adekvate kur stilizonte muzikën tonë popullore. Për muzikën orkestrale dhe për muzikën e stilizuar dhe të përpunuar të këngës popullore, mund të them se Rexha tregoj një afinitet të jashtëzakonshëm. Unë në këtë mes do të citoja një shprehje të kompozitorit të madh francez Georges Bizet, i cili thotë se mos pritni prej kompozitorit të shpreh ato ndjenja dhe emocione që vetë nuk i ka. Ai la mas vetit veprën komplete, por vepra ti filloi të hyjë në zemrën e popullit nëpërmjet të zërit të bylbylit të Kosovës, të Nexhmia Pagarushës. Edhe shpesh e pyetja, Rexho, a lindi Nexhmia që të interpretoj këngët e tuja, apo ti që të amushish gojën e Nexhmis me tinguj të madhështor të këngëve që po i komponon? Dinë të më shumë se çka unë mund të bëj me këtë bokalin tim. Maj mend për Lutë i Fusha, i kom gjujtë notat poshtë dhe që po me ndonë ti se unë nuk jam instrument. Aj, me një busqeshje, ashtu si, e ka pas dhe konta, mundesh ti. Edhe mas ka pas fjallë, edhe unë e kom kënu, si e kom kënu, nuk di as vetë, po ka dalë mirë. Aj, kishte besim mu, po unë jo, me gjithate, një fuqi, ndodhë të une, kur i kënojshë ato përpunime, edhe kush e di më sa vjetë që tash po mendoj që i paskam kënu mirë. Nga tingujt e bukur, melodioz, lindi një këngë originale, një këngë plot shpirt me një invencion originale burimor. I inspiruar nga vargjet e poetit Rifat Kukaj, kompozitori Rexho Mulliqi krijoi këngën Baresha. Mirë po i, i dinte mundësit dhe veçorit e interpretimit artistik të Nexhmie Pagarushës, e cila me zërin e saj magjik bëri mrekulli duke interpretuar çdo notë, çdo tingull në mënyrën më perfekte dhe unikale. Oh,
Kjo këngë e bukur u interpretua edhe nga këngëtare tiranase, Zelia Sina, Manjola Nalbani e tjerë. Bareshen, unë s'kam pas lidhja të hiq, derisa e ka komponua, as nuk më ka të regu që apo banë, atë që po shkrun, ata me rifat të ngjerin, me rifat kukajn, e kanë bo vetë, kështu që unë ishte nevoja të shkoj me një festival ullëtus në për Jugoslavi, në të cilin më mërnin pjesë gjitha republikat, krahinat e kështu me radhë. Si ka qenë atërë. Edhe beso, unë e pritësha me valigjën dorë në koridor, a i endë si kishë gru. Mbaru këngën? Jo. Thash, sa i të sanë? Po si do të aknoj, thash, unë hala këngën në këti. Aja, tha e këngën ti, e këngën. Du me thonë, shumë jam bërë nervos. Notat aty për aty i ke marrë me vetë? Po, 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 a i ka punu. Nuk di sa ditë, se nuk ju përzisha, nuk isha ndomë kur punante se më bëte nervos. Edhe mora beso, jam nisë, pa ditë këngën. E tash, orkestrin që kemi pasë gjithë këngëtartë, ka qenë vetëm një orkestrë për këngë popullore. E kom su rrugës atë këngë, normal që ata nuk ja kanë dhënë atë që duhet, edhe ritmit, edhe po, kanë dhënë një ritëm shumë thjeshtë, mirë po, kjo këngë ka depërtu shumë mirë në për kretë Jugoslavinë, edhe një ambitus të tilë nuk e kishin dëgju kur, kështu që edhe kolegë të mi këngëtarë, edhe publiku, edhe më ka pritë jashtë zakonisht mirë. Një melodi e tillë, me një shtrirje ashtë të gjërë, me një shtrirje ashtë të gjërë, e të këndushme, në të gjitha regjistrat e zërave, mund të vjenë vetëm prej një kompozitori i cili muzikin e ka pasion, e ka mision, dhe është thelsisht në botën e tingujve. Një prej këngëve që ka bërë ai për në zhmijën në Bareshën, ju sigurisht e dini, është një prej këngëve matë bukura që ka depërtu në për kretë, në kretë botën thuja. Ajo është, si me thunë, melosi shqiptar, aty është fisnikuar në përmjet të talentit edhe të arsuetit, të angazhimit të Rexho Mullait. Në opusin krijues artistik të Rexho Mulliqit, radhiten edhe këngët korale si Vjeshta, Vendi Im dhe Qenë kanë mbushur malet me borë. Në këngën Vjeshta, a i gjenë mjetet të fuqishme të shprejhjes artistike, shprejhje që i shkrinte në tinguj të bukur dhe melodios, që puthitej në përmbajtjen e tekstit domethënës të poetit të bin njohur Recep Hoxha. Është një këngë originale me vlera të lartë artistike. Pjesa e parë e këngës është e pashpresë, e zymt, ashtu si që ishin edhe rrethanat historike për popullin tonë, që do të thotë se çdo gjë është këputur si këputet gjethi prej pemës. Prej pemës. Hey.
Të premten e kaluar, ka mbrëmja kur përfunduan tonet e fundit të këngës Rexho Mulliqit në vjesht, në interpretimin e korit të Prishtinës Kolegium Kantorum, duart rokitjet ishin vulkani vërtet. Asnjë këngë gjerë më atëherë, asnjë këngë gjatë këtyre 25 vjetëve nuk ka fituar as duart rokitje sa kënga e Rexhës, sa vjeshta e Rexhës. Ja se çka thot muzikologu i njohur Sir Thomas Armstrong për këngën e Rexhës. Pjesët e caktuara të vjeshtës, si dhe të rësia, jashtëzakonisht efektive, balancim i plot dhe gjerësi e madhe shprehjeje. Në studion ton, sot është shoku Rexho Mulliq, dhe ati do t'i bëjmë të vetmën pyetje. Kur lindi vjeshta, si lindi vjeshta, ajo vjeshta jote e madhe, me të cilën do të ecish në përbot, me të cilën do të eci emri jyt në përbot? Kako da vam kažem, to je bilo još pre 15 godina. Si tu jo them, e kam shkuar para 15 vitesh. Današnji direktor u korit Nišit. Nišu. Kërkoj për dirigent hora Niša. Të komponoj një... Zatražio od mene da më napišem pesmu za školski hor. Kështu, gjatë natës u përpoqa mjeft. Tako sam to preko noći nekako sklepao. Por asgjë nuk bërë. Ništa se nije rađalo do 4 sata pred zori. Por atë jedan put je nešto sinulo i u 9 sati je bilo zakazana proba hora. Kështu që në orën 9. Prošlo je već 15 godina. Prvo izvođenje je bilo 58. u Nišu. Kjo këngë për herë të parë u zbutua në vitin 1958 në Nišë. Drugo izvođenje u celu, mesme të muzikës nga Prizren, a prevedena i na slovenački jezik. Dytën herë u ekzekutua në celi, e peo i akademik në slovenisht, të cilën e këndoi akademiku i Ljubljanës. Qepra, eto veoma me raduje da je posle 15 godina që pas 15 vjetësh tako ne ishte arritim një njohje të cilën nuk di as vetë si t'ja shpjegoj vetes. Po ne bi mogo da objasnim sa samom sebi. Partiturat e Rexho Mulliqit vërtet po udhtojnë. Tani u nisën te Atlantikut, u nisën për në Amerikë. Për partiturat e Rexho Mulliqit, posaçërisht për vjeshtën, u interesuan në Lengolen shumë autor, shumë producent. Kjo këngë në Festivalin Ndërkombëtar të Britanisë së Madhe, i cili u mbajt në qytetin e Lengolenit në vitin 1972, u vlerësua shumë lart, prandaj me një interpretim të shkëlqyeshëm nga kori Collegium Cantorum në drejtimin e dirigjentit të mirë njohur Mark Cacinari, ja solli vendin e tretë në botë. Rexho Mulliqi ishte njëri me ideale. Ai besonte në këto ideale. Prandaj brenda shpirtit të tij zhvilloi një betejë mes asaj së cilës ai besonte fuqishëm dhe asaj që ishte realiteti kohës. Mirpo, duke besuar dhe shpresuar për ditë më të mira, ai me tinguj të bukur e melodios i thyente muret e ngurta të heshtjes shekullore. Dhe kështu, nga këto ide, nga ky frymëzim që morim më herët, lindi një vepër e re, kantata e tituluar Poema për ata, me vargje të poetit të mirë njohur Faredin Gunga. Ky ishte një personalitet me një shpirt të trazuar, ishte një personalitet shumë kontravers, për faktin se jetoi në rrethona të jashtëzakonshme, kur populli jon ishte në shtenjestër të përsekutimit kolektiv, të mohimit dhe frenimit të emancipimit e ti kulturor në monarkinë Jugoslave, po edhe më vonë pas luftës së dytë botërore, si që dinë të gjithë, me një pësër përpjekjesh për të frenuar emancipimin kulturor dhe politik të popullit tonë. Rexho Mulliqi, i impresionuar nga lashtësia dhe bukuria e qytetit të Prizrenit, nga shtëpit rëz kalas, me shumë gjyra e me shumë dritare, që të ndiqnin hap pas hapi, nga urat e moçme të gurit, nga rrugët me kaldërm, nga e kalura sfiduese këtij qyteti muze.
ai diti të krijoi një vepër origjinale, e cila ngërthe në vete një fuqi shpërthyese të emocioneve. Akvarelet e Prizrenit. Në çdo fjalë muzikore, ai shpalos një të kaluar të këtij qyteti, sa krenar, aq edhe burror, sa lirik, aq edhe epik. Edhe Akvarelet e Prizrenit është vepër kristale, shumë dinitoze, kështu në parimet e sfitës, po edhe e frymzuar nga Prizreni se pjesa kështu kodrinore e Prizrenit kështu ka shumë domethënie të vetë si një tablo, një akvarelë ngjyrave të ndryshme. Veprën Elegji për violoncello, Rexho Mulliqi ja kushton bashkombasit të tij, poetit të mirënjohur Esat Mekuli. Është vepër në të cilën autori përkujton ambientet dhe imazhet e ndryshme të vendlindjes së tij. Me një gërshetim të tingujve tradicional me atë artistik, Rexho Mulliqi shpalos dhimbje, shpalos një ndjenjë pikëllimi për vendlindjen e tij të bukur. Duke kujtuar poetin Esat Mekuli, ai kujton plavën e Gusin, ato fusha e shkrepa, aty ku prenë të qetë gjyshrit e stërgjyshrit e tyre, ku flitej e njëta gjuhë e bukur shqipe, ku festoheshin të njëtat festa, sikur edhe tek ne, ku këndoheshin të njëtat këngë, ku varroseshin me të njëtat rite e zakone, si gjithë ne. Janë dy vepra të fillimit të muzikës këmbërtare, Mulliqës Dhomës këtu në Kosovë. Ishtë një muzikë shtu, romantike, lirike, pa pretendime të mlaja, të kërkujme, të virtuositetit të kështu. Legendën për violin e piano, Rexho Mulliqi e kompozoi në vitin 1955-56. Në këtë vepër, ai ka një qasje dhe tendencë për një arritje artistike të kohës. Figurat dhe gjua muzikore është e veçantë dhe avansuar në nivel me rrjedhat e muzikës europiane. Është vepër e parë e llojit të vetë në vendin tonë, e cila e mbush boshllëkun në veprat artistike të muzikës kombëtare të Kosovës. Rexho Mulliqi bëri hapat e parë në traditën e re muzikore artistike. Simfonia nr. 2 kosovare është një arritje kulmore e profesionale dhe kryevepra e tij. Kjo vepër transmeton një ndjenjë dhe forcë magjike, e cila e mishron të bukurën e artistiken, burrororen dhe liriken, dhe me një lehtësi përçohet tek çdo mosh apo gjenerat. Kjo formë muzikore është punuar në nivel të lartë si profesionalisht, ashtu edhe artistikisht. Është autori parë që e kompozoi formën e simfonisë në vendin tonë. Simfonia ka një tematik të qartë, me shprehje të bukura e me elemente tingëlluese të prira me motive të muzikës popullore shqiptare. Kjo ka ngjarje edhe në veprat simfonike të tjera. Kur thëmë simfonike, kam parasysh simfoninë e parë që kompozoi 1954, po për fat nuk e përfundoi, edhe simfoninë e dytë kosovare në vitin 70, edhe aty në jetë folklori muzikor shqiptar, mirë konkretisht në simfoninë e dytë ai ka përdor temën këngën e Rexhës. E ninte ai një simbolik aty kënga e Rexhës dhe vetë kishte emrin Rexho. Aty e përdor atë dhe përdor atë këngën që kanë mushën malet për borë, gështëton me invencionin e ti personal. Në këtë simfoni, që është një kryevepër, më themi kështë muzikës simfonike këtu të ne, por në përgjësi, kishte përdor në orkestër dhe pianon. Sukë kishte parasyshej nështë harfë, për s'kishte dhe harfë, për nga në tjetër dhe si aje pianë emiton dhe tingujt e qirtelis. Mjeti maj fuqishëm i gjuhë shpresë të kompozitorit Rexho Mulliqi pa dyshim
është melodia. Përcaktimi i qartë, i qartë, i emocional i saj. Në një rapsodi që kam dëgjuar në dikur, në një vepër tjetër simfonike, po edhe te këngët, ndihet shumë kjo influenca e muzikës profesionale, e kulturës së gjerë që ka pasur ai, dhe veçanërisht e talentit. Sepse një figurë që mbetet, dhe unë besoj se Rexho Mulliqi me muzikën e tij do të mbetet gjatë në kujtesë dhe do mbetet vazhdimisht në repertorin aktiv të orkestrave, të instrumentistëve, veçanërisht këngëtarëve, do të thotë se ka pasur vlera të jashtëzakonshme që mund të rezistojë për një kohë të gjatë. Padyshim, është edhe timbri, koloriti lokal, timbrik i muzikës. Edhe ky element shumë i rëndësishëm i gjuhës shprese vjen nga timbri i instrumenteve popullore, i muzikës sonë popullore, që në veprën e tina mërë për mosa artistike, mërë për mosa të nivellit shumë të lartë artistik dhe sublimohet në një stat shumë të lartë ideo-estetik. Bota e ti krijuese u veçua edhe në kompozimin e dy baleteve, Nga dhënimi mbi vdekjen dhe Nita. Najviše što imamo mi njegova rodbina je što nije završio balet Nita, koji je započeo baš u Gusinju i pisao ga dugo vremena u Gusinju. Vjerovatno se naći neko da i to završi. Balet Nita, që mas reles, vete bëni një baleto, por nuk e përfundoj. Të shti si vepro kristale eksistonë dhe janë bërë gjitha elemente koreografike aty. Në muzikë të ti është bërë dhe legjenda mbi ngandimin, si balet në muzikën që kishte shkruar edhe përpara. I futur në botën e krijimit, i zhytur plotësisht në idetë dhe figurat e reja, talentin e tij artistiko krijues, Rexho Mulliqi e shpalos edhe në muzikën për filma e drama, si Kapiten Leshi, Uka i Bjeshkve të Nemura, Qyrime Sapesh, Era dhe Lisi, e regjisorit Besim Sahaçiu, pastaj për dramën Nita, të Josip Relës, Fosilet dhe Erve Heja e regjisorit Muharrem Qena, ku rolin kryesor e luajti primadona e teatrit kombëtar Meliate Ajeti, e cila shkëlqeu duke arritur majat e sukseseve të saj. Aftësitë e tij krijuese bën atë që të krijojë vepra që kanë forcën e saj emocionale dhe shpresë, por i mbeti peng një formë tjetër skenike. Ai ka pas dëshirë, e di shumë mirë, një kohë e kishte atë dëshirë dhe atë entuziazëm, ka dasht me bë një opera të uta. Edhe disa ere kom një të më thonë, s'ka kush me shkrujt libretën. Ka ndru me bë operën të uta. Edhe një ditë, kalon të shumë kohë, më ndi, thot, vetë do të bëj. Mirë, po pse nuk e bani, nuk e di. Nuk kom hi në detalje, se e shifshë që nuk ka nevojë, nëse e bani, e bani. Thot, e kom zemrën plot, duhet të shtrydhi, duhet të shtrydhi tingujt, të hjedhe në partitur, edhe në rrasë se i pëlqen njerëzve, atëre kam ba një punë të madhe. Në rrasë se nuk pëlqen njerëzve, atëre do të përvoj përsëri, sepse jom plot me tinguj, plot me zëra, plot me këngë, plot me melodi.
edhe zakonisht mas çfaqeve të teatrit, këta në teatr na bëshin ka një koktej i vogël aty në bife. Edhe në bife vinin përveç ne punëtorëve të kulturës, shkrimtar, muzikëtar, piktore të tjerë, vinin edhe këta faktorët politik. Njeri prej faktorëve të lartë politik i thotë Regjës, hajde këtu, thotë se, a i thotë kështu, se unë do të vdesë, do të harrohem, e ti nuk do të harrohesh kur. Ka jetu, ka shku, ka bo që ka bo, edhe ka shku, e orë të harru. E Regjën, po e kujtoni ju, e kujtoni ne të gjithë, e da kujtoni edhe pas nesh. Shpesh në mund të konsiderojmë Regjën edhe si një misionar të artit muzikor. Aj për poplin ton ka qenë një dhënë ti. Po vlerat, edhe aj sigurisht s'ka mendu që vlerat e ti një ditë dhe të vjenë që dhëtë qmohen shumë. Qmohen, respektohen. Kështu kjo ndodhë me gjithë. Të mdhetë. Të mdhetë. Gjithë kompozitor të mdhetë. Sigurisht. Rexho Mulliqi para 25 vjetësh u nda nga kjo jetë në moshën 61 vjeçare. Ai ishte një njeri i drejtë, i qetë dhe principiell, një krijues i denj, i cili pas vetes la veprat që ruajnë të njëjtat vlera në çdo kohë dhe në çdo hapësirë. Veprat e tija do të jetojnë gjithsa do të jetojë edhe bota e artit e kësaj toke.